Një delegacion i Komisionit të Venecias, organ këshillimor i Këshillit Evropës i përbërë nga ekspertë pavarur ligjorë, së bashku me ekspertë nga zyra OSBE-se, do të jenë në Tiranë në 24 dhe 25 tetor për të diskutuar për reformën zgjedhore dhe përmirësimin e praktikave elektorale. Delegacioni do të kryesohet nga sekretari përgjithshëm i Komisionit të Venecias Thomas Markert, i cili pak kohë më parë në një intervistë për Deutsche Welle deklaroi se konsensusi politik në Shqipëri mund të përmirësojë situatën për të identifikuar në këtë mënyrë problemet. Agenda e tyre parashikon takime me kryeministrin Sali Berisha, kryetarin e kuvendit Jozefina Topalli, ministrin e jashtëm Edmond Haxhinasto dhe përfaqësues të tjerë të forcave politike nga opozita. Delegacioni kryesuar nga 8 veta do të ketë një konferencë për shtyp të martë në orën 12:15 minuta, ku do të japë përshtypjet e tij dhe opinionin në lidhje me përmirësimet që mund të bëhen legjislacionit shqiptar për zgjedhjet. Një pjesë e këtij grupi ka mbërritur në Tiranë, ndërsa pjesa tjetër pritet të plotësojë ekipin ditën e hënë. Ky draft opinion do të dorëzohet në Komisionin e Venecias për një miratim të mundshëm në seancën e saj plenare që do të mbahet në muajin dhjetor, në pranitë të sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Evropës. Pas zgjedhjeve lokale dhe në veçanti pas sfidave të hasura në lidhje me kryebashkiakun e Tiranës, sekretari përgjithshëm i KiE-s Thorbjorn Jagland në 24 gusht 2011 i kërkoi opinion Komisionit të Venecias për ndryshime që duhen bërë në legjislacionin dhe praktikën zgjedhore në Shqipëri në ndritjen e përvojës së kohëve të fundit.